إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وبعد يقول ربنا جل جلاله وعظمت قدرته أستعيذ بالله بسم الله إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب ويقول النبي الكريم عليه الصلاة والسلام ما أعطي الإنسان عطاء خير وأوفر من الصبر. Në të vërtet falënderimi të akon Allahut, atë falënderojmë dhe vetëm prej ti ndihim dhe pa që kërkojmë, dëshmojmë se atë cilin e ka drejtu Allahu mëndushëm nuk ka qenjë në bo që ta humbë, dhe aji cili ka humbë për shkak mëkateve të veta nuk ka qenjë në bo që ta drejtoj veç Allahut mëndushëm, dhe dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhammedi i biri Abdullahit Nipi Abdul Muttalibit është robi dhe i dërguar i Allahut mëndushëm e ka përzjedhur atë për të përcjellur mesazhin më të lartë hynor islamin, dhe e ka përcjellur atë ashtu siç deshte vet Zoti i gjithësisë. Allahu më nënshëm urdhon e thot në Kur'an: "Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Durimtarve Allahu më nënshëm u jep shpërblimin pa mas. Dhe siç e kemi përmend edhe në hutbe të tjera të kaluara, një nga emrat dhe cilësitë e këtij muaji të bekuar është Shehru Sabr, muaji i durimit. Po arsye se një nga vlerat që kultivon ky muaj është durimi, i cili, si thot Imam Aliu radiallahu anhu ardahu, as-sabru bi manzilati ar-ra'si min al-jasad. Sabri për imanin është si puna e kokës për trupin. Pra Allahu manushëm thot se për durimtarët ka shpërblim të pamas, Allahu manushëm a jep shpërblimin pamas. Do me thënë, për shpërblimet e tjera, Allahu manushëm në shumë raste ka përcaktu mas, ka përcaktu sevap, ka përcaktu kufi. Kur vje puna ke durimi, Allahu manushëm nuk ka përcaktu kufi. Dhe ndo ta kuptosh se sa vlerë ka diçka, apo sa vlerë ka një punë mirë, apo sa e madhe, sa e rëndësishme është një vlerë e caktume, shife se çfarë shpërblimi i ka vendosë Allahu manushëm. Fakti që Allahu manushëm durimit i ka vënë shpërblim pa kufi, apo një kufi që e di veç Zoti i gjithësisë, do të thotë se durimi në jetën e besimtarit ka një rëndësi jashtëzakonisht të madhe. Pra ne edhe pejgamberi alayhisalatu wassalam e konfirmon këtë koncept duke na thënë: "Ma u'thiyal insan ata'un khayrun wa awfaru min as-sabr." Njeriu nuk i është dhënë dhurat më e madhe, dhënje më e madhe për Allahut mëndushëm dhe më e begat dhe më e mirë se sa sabri. Pra durimin vetvete përbën pasurinë më të madhe që ka besimtari, pas imanit, pasurinë më të shtrenjtë, pas besimit në Zotin e gjithësisë. Madje Allahu manushëm i konsideron njerëzit e sabrit, njerëzit e durimit, ata që kanë arritë nivellet e duhura të durimit, njerëz me hadh adhim, me fat të madh. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, wa ma yulqaha illa dhu hadhin adhim. Dhe pozitat e larta tek Allahu manushëm, por edhe në marrëdhënie me njerëzit nuk mund t'i arrijnë përvesa ata cilët kanë durim, përvesa ata që kanë duru, edhe këtu vjen epiteti tjetër, përvesa ata që janë me fat të madh tek Allahu mënushëm. Do me thanë, aty në që u është dhanë sabri, u është dhanë një fat shumë i madh prej Zotit të gjithësisë. Aliu radiallahu anhu ardahu thotë se durimi për imanin është si puna e kokës për trupin. Ela inë sabra min el imani bi menzilet i rësi min el gjesed. Me të vërtet puna e durimit në lidhje me imanin, me besimin është si puna e kokës për trupin. Nëse do të heqësh kokën edhe trupin nuk ka kuptim, pra nuk funksionon. Thumë me rafa sautuhu faqale, ela innehu la iman li men la sabra leh. Pastaj e ngriti zanin Aliu radiallahu ta'ala anhu ardahu dhe tha, me të vërtet nuk ka kuptim i imani apo besimi ati personi i cili nuk ka sabër dhe nuk ka durim. Sabri apo durimi është me gjlebetun li me habbetillah, është burim i dashurisë a Allahot mënushëm. Ai që arin sabrin, ka shansë shumë të madhë me arit dashurinë a Allahot mënushëm. Apo le themi, si qëta pak mësipër,
sabrin vetvete përbën një nga burimet kryesore të dashurisë Allahut mënushëm dhe një nga linjat kryesore të zbritjes së dashurisë Zotit për të. Thot Allahu mënushëm, Wallahu yuhibbu sabirin, me dëvërtet Allahu mënushëm i donë fort durimtarët. Sabri përfshin të gjithë jetën e njeriut dhe dietarët musliman e kanë nda jetën e besimtarit si besimtar në tre kategori. Besimtari në bindje të Zotit, pra në adhurim të Zotit, në bindjen aktive ndaj Zotit. Besimtari në rujtje nga ndalesat e Zotit, pra në bindjen pasive ndaj Zotit. Dhe besimtar në marrëdhënie me kaderin dhe përcaktimin e Allahut mënushëm. Dhe që të tre këto fusha gjithë përfshirëse nuk mund të bëjnë përvese në përmjet durimit. Do me thanë, njeriu besimtari nuk mund të pozicionohet ashtu siç duhet në këto tre fusha thelbësore të jetës së tij, vetëm se nëpërmjet durimit. Pejgamberi alayhi salatu wassalam na bën me dije në shumë hadithe të tij se për të pozicionuar ashtu siç duhet në bindje ndaj Zotit, në ndaj ndalesave të Allahut mënushëm dhe ndaj kaderit të Zotit të gjithësisë, padyshim se njeriu ka nevojë për kalitje, ka nevojë për qëndrueshmëri, ka nevojë për sabër. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, istahju min Allahi haqqal haya, keni tur për Allahut mënushëm ashtu si që shkon madhështisë së Zotit. Kale Ravi, pra ibn Mesudi thot, kulna ja Rasul Allah, inna nestahji min Allah, walhamdulillah. O pejgamberi Zotit, ne kemi tur për Allahut mënushëm, alhamdulillah. Kale lejse bidhalik, tha pejgamberi a.s. nuk është kjo qëllimi fjallës time, walakin në listihja min Allahi haqqal haya, në tahfë dhe rrëse vë ma vëa, por të kesh tur për Allahot mënushëm ashtu si që shkon madhështisë ti, do të thot të arruash kokën atë që ka brenda, pra të arruash mendjen nga dyshimet dhe devijimet, wal batne vë ma hawa, dhe të arruash barkun dhe atë që ka brenda, pra të arruash trupin tanë nga të ushqimit halal, wal të dhkur el mote wal bila, dhe të kujtosh vazhdimisht vdekjen edhe atë që e shkatron lezetet e kësaj dynjaje. Wa men eradel e khirote të rëkezinet e lhajatit dunja, dhe aji që realisht e don e khiretin, largohet prej lukseve dhe saltaneteve të tepërta të jetës e kësaj bote. Femen thale dhali ke istahja min Allah e haqqal haja, dhe leta di se aji cili realisht i bën këtë gjona, ka pas turp dhe ka arrit nivelin e turpit të duhur ka shi Allahut mënushëm. Edhe këto nivele të larta të marrëdhënieve me Zotin e gjithësisë nëpërmjet urdhrave dhe ndalesave të tij s'ka dyshim se kanë nevojë për sabër, prandaj edhe pejgamberi alayhi salatu vesselam e specifikon si më thanë çështën e sabrit. Thot gjithashtu pejgamberi alayhi salatu vesselam lidhje me durimin ndaj kaderit të Zotit. Aidha mul jazaa'i ma'idha mil bala. Shpërblimi varet nga sprova, sa më e madhe ti sprova, aq më e madhe është dhe shpërblimi, aq më i madh është dhe shpërblimi. Wa inna Allaha idha habba qauman ibtalahu, dhe kur Allahu mënushëm e do një popull i sprovon, faman radiya falahu ar-rida wa man sakhita faman laysa lahu illa as-sakhat, dha i cili kënaqet me caktimin dhe sprovën Allahut mënushëm, për Allahut mënushëm ka kënaqësi, dha i cili zemrohet dhe reagon keq ndaj Allahut mënushëm dhe caktimit të tij, nuk ka gjë tjetër përveç zemrimit të Zotit. Thot gjithashtu pejgamberi alayhi salatu wassalam, ma yusibu al-mu'mina min nasabin wala wasab wala hammin wala hazan wala ghammin hatta ash-shawka yushakkuha illa kaffara Allahu biha an khatayaha. Çdo sprovë që i bën njeriu, dhimbje qoft, apo lodhje qoft, apo dëshpërim qoft, apo mërziti apo stres, qoft edhe ferra që ja shpon kamën, për çdo njërin prej tyre besimtari është i shpërblyer. Thot pejgamberi gjithashtu alayhi salatu wassalam, ajaban li amri al-mu'min in amrahu kulluhu khair wa laysa dhalika illa lil-mu'min. E çuditshme çështja e besimtarit. Çështja e tij është e gjitha e hajrit dhe kjo është vetëm për besimtarin. Idha asabathu sarra shakara fa kana khairan lah wa idha asabathu darra sabara fa kana khairan lah. Nëse ati i bën një mirë, ai falenderon Zotin e gjithësisë dhe kjo është e mirë për të, dhe nëse i bie ndonjë e keq, ai duron, dhe kjo prapë është e hajrit për të. Por duhet pas parasysh se sprova kryesore në lidhje me sabrin, në lidhje me marrëdhëniet e besimtarit me sabrin apo durimin, është momenti i parë i marrëdhënieve me sprovën. Pra durimi në goditjen e parë të sprovës.
pejgamberi alayhi salatu vesselam pa një grua e cila po rinte mbi kokën e varrit të djalit të saj, po ulërinte dhe po vajtonte dhe po çante dhe rrobat e saj dhe po griste edhe fytyrën e saj. Ju afru pejgamberi alayhi salatu vesselam dhe i tha: "O robreshe Zotit, ki durim, ki frikë Allahun e mëndhshëm." Ju kthy pejgamberit duke mos e njohë dhe i tha: "O njeri, largo dhe mu hiqësish, sepse nëse ti do të kishte ra dhe do të kishte godit ajo që më ka godit mu, ti do të kishte reagu shumë më tepër se sa kaq." U largu pejgamberi alayhi salatu vesselam. Njerëzit me njëherë ju afrun kësaj gruaje dhe i thanë se ky ishte pejgamberi i Zotit. E turpruar dhe e keq ardhur shkoi tek pejgamberi sa më dhe i tha: "Maraftuk, nuk të njofta." Tha pejgamberi alayhi salatu vesselam: "Mos e vrit mene për këtë çështje, por ki parasysh durimin. Inna as-sabru fi s-sadmati al-ula." Durimi gjithmonë është në goditjen e parë. Dhe këtu vin komentuesit e këtij hadithi dhe japin ca sinjale shumë të rëndësishme. Pse durimi ka rëndësi në goditjen e parë? Për arsye se durimi është bevabja, është porta kryesore, për mos me thanë e vetme, drejt njohje së urtësi së kaderi dhe caktimit Allahut Manushëm. Allahut Manushëm kërë alqon një kader robit në rafpar duhet me ditë se kaderi dhe për caktimi gjithka që i ndodhë robit besimtarit nuk i ndodhë përvese me lejën Allahut Manushëm. Çështja e dytë që na jep sukses në marrëdhënie me caktimin e Zotit është se çdo caktim që elçon Allahu Manushëm, çdo lloj sprove që elçon, e ka lëshuar për një urtësi, e pa ka lëshuar për një hikmet, e ka lëshuar për një qëllim dhe një synim që do me ja realizuar robit. Mirë, po sekreti i përfitimit dhe i njohjes para përfitimit të kësaj urtësie të Allahut Manushëm dhe kësaj mirësie me cinë Allahu Manushëm ka mishëruar këtë sprov, sekreti që ndron tek momenti i parë i marrëdhënieve me sprovën. Nëse momenti i parë është moment durimi, moment dhënje kohë ndaj vetes, do të thotë që i ke kriju mundësinë vetes me notu në detin e urtësisë së kaderit të caktimit të Zotit për të arritur tek ato xhevahiret dhe perlat që ka vendosur Allahu Manushëm tek kaderi i tij dhe caktimi i tij. Mi po Zot na ruaj në momentin që robi reagon jo ashtu siç duhet, jo me durim ndaj caktimit dhe kaderit të Allahut Manushëm, ja bën haram vetes të gjitha ato urtësi dhe dobi që ka vendosur Allahu Manushëm tek caktimi i tij, sepse në fund fundit caktimi i Zotit ka për të ndodhur, ka për të ndodhur. Mirë, po lumia e lumit që pozicionohet ashtu siç duhet, është duhet ndaj caktimit të Zotit që të përfitojë ato perla të urtësisë dhe perlat e dobisë hyjnore që Allahu Manushëm ka vendosur tek caktimi i tij. Prandaj edhe pejgamberi alayhi salatu vesselam thotë: "Inna as-sabru fi s-sadmati al-ula." Durimi realisht ka kuptim në momentin e parë dhe ja ne dal nga dal po shkputemi nga shkolla e durimit, shkolla e Ramazanit, shkolla e agjërimit, në cilën ne Allahu Manushëm na mundsoj për të hyrë, na mundsoj për të shkolluar, na mundsoj për të kalit, na mundsoj për të trajnuar, për të vazhduar rrugën tonë me sukses drejt Allahut Manushëm, të mveshur dhe të mishuruar ndër shumë vlera të tjera, edhe me vlerën e durimit, pa cilën ashtu si që trupin nuk ka kuptim pa kokën, ashtu edhe imani nuk ka kuptim pa durimin. E kullu ma të smaun e wa astagfirullah e li wa lekum fe astagfiru, innehu huve l-gafur rrahim. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu, wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi, wa sahbihi, wa menu ala. Filloj me emin Allahut më shurës, më shqiplotit, pache dhe bekimet a Allahut qofshin i pekamberin ton, Muhammedin, alihi, salatu, wa salam, familin e ti, bashkohësit e ti dhe gjithë të cilët e pasuan dhe do të pasojnë deri në ditën e gjykimit. Xhamatin nderuar vëllezër dhe motra, Allahu Manushëm na nderoj dhe na respektoj me këtë muaj të begat, duke na mundësuar që të hyjmë të, duke na mundësuar që të përfitojmë nga sevapi i tij dhe shpërblimi i tij, duke na mundësuar që ne të futemi në këtë shkollë mësimi, edukimi dhe kaliti, duke na mundësuar që ne të shlyjmë gjunafet tona dhe të pajisemi me sevape dhe me energji të reja për të vazhduar rrugën tonë drejt Allahut Manushëm. Por Ramazani për besimtarin është një fillim viti dhe një mbarim viti njëkohësisht. Është një fillim viti sepse pajiset me ato energji për të vazhduar rrugën e tij drejt Allahut Manushëm në vitin që vjen, por njëkohësisht është një mbyllje viti i hajrit për vitin që ka kaluar. Dhe ne her pas here të rrejqim vendin mendjen tek një fakt. Ka ikë një vit, ka ikë një vit nga jeta jonë. Inna as-sabru inna al-waqtu huwa al-hayat. Koha është vetë jeta. Nëse na pyesin, thot një nga dietarët musliman, nëse na thonë se koha është si floriri, ne themi se koha është vetjeta. Ka ikë një vit nga jeta jonë, ka ikë një vit nga vetja jonë,
ka hik një vit nga koha jonë, ka hik një vit nga ne, dhe ne dal nga dal dhe pa kuptu i afrohemi derës e takimit me Allahun e mënushëm, i afrohemi asaj për cilën thosht e pejgamberi a.s. të dhekeru e hadhi me ledhat, u amu farre kal gjemaat, kujto një shpesh atë që i shem knajsi të kësaj dynjaje, edhe i ndan njerëzit me njëni tjetrin. Nëse ka një sinjal në fund të këti muajt begat, një nga sinjalet më të rëndësishme, një nga mesajet më të rëndësishme, që në përcjellin këto ditë fundit të këti Ramazani, është se, o ju besimtar, pregatituni për atë ditë ku do takoni me Zotin e Gjithësisë. Koha i këndoni apo zdoni, dhe mos mendoni asë njëherë se ju jeni në vend dhe koha hecën për para. Mos mendoni asë njëherë se koha hecën, si me thanë, paralel për jush. Jo, koha hecën me ju dhe ju hecën me kohën, jeta hecën për para bashkë me të, dhe koha hecën për para bashkë me të, edhe jeta prandaj, përgatituni për atë ditë ku do takoheni me Zotin e Gjithësisë. Dhe përgatitja më e mirë është puna, wa kulli amelu. فسير الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون dhe thuaj punoni se Allahu mënushëm do ta shikoj punën tuaj dhe pejgamberi i tij dhe besimtarët do të jenë dëshmitar për të dhe së shpejti do të ktheheni tek Allahu mënushëm ai i cili e din të fshehtën dhe të dukshmen dhe do t'ju ballafaqoj me punën që ju keni bërë pra përgatitja më e mirë por atë ditë me fjalë është puna e mirë prandaj le të lutemi Allahut mënushëm që këto ditë që ka ngel dhe këto vite që ka ngel nga jeta jonë, ta mundsoj që të na ngrej në nivellet më të larta të përgjithshmërisë, kashi kohës, kashi vetes tonë, kashi dhuntive që na ka dhënë Allahu mënushëm, kashi mirësive me cilën na ka pajisë Zoti i Gjithësisë, kashi misionit me cilin na ka dërguar Allahu mënushëm faqedeut. Zoti na ruaj nga pavëmendja, Zoti na ruaj nga gafletllëku, Zoti na ruaj nga papërgjithshmëria, Zoti na ruaj nga çonin për aty në njerëz që nuk i interesojnë çka rreth për vete, çka ndodh rreth vetes së tij. Besimtari asnjëherë nuk është për atyre që thot nuk më duhet mua. Besimtari nuk është asnjëherë për atyre që thot me fjalët ndodh çka ndodh. E rëndësishme është vetja ime, e rëndësishme është familja ime. Në momentin që cënohet sadopak rrethi i përgjithshmërisë, atëherë dije se dal ngadal ka hi, ka shfut krimbi, krimbi i papërgjithshmërisë deri në thelbin e vet individit të njeriu, se papërgjithshmëria në vetvete është smundje dhe në momentin që është fut qoftë edhe në majën e gishtit të njeriut, ai ka gjasa që dal nga dal, pra kjo ka gjasa që smundit që dal nga dal, në përmjet gjakut dhe fijeve nervore të arrit edhe në pacën e njeriut, të arrit tek truri i ti dhe të arrit tek shpirti i ti. Pra ndaj Allahu mënushëm e pasere, thotë Kur'an se Allahu mënushëm një këdo nga filat. Pejgamberi a.s. tërheq vëmendin e thotë që nga filat janë shok të shejtanit, Allahu në rujt. I lutëmi Allahu mënushëm që këto di që i kemi kalu nga kjo muj i begat i Ramazanit, të në adhuroj Allahu mënushëm pranimin e ti. Të na dhuroj bereqetin e ti, të na dhuroj faljen e ti, të na i ketë begatu dhe të na i ketë mundësu si shkallë që ne të lartësohemi drejt kënaqësisë Allahut mënushëm. Këto ditë që kanë ngel nga Ramazani, Zotit na mundësoj që ne të ngrihemi në nivele më të larta të përgjithshmërisë për të shfrytzuar ashtu siç duhet, sepse jo vetëm një ditë, por qoftë një sahat nga Ramazani është një shans dhe një mundësi shumë e madhe për të ngritur në gradat më të larta të kënaqësisë Allahut mënushëm për më tepër që kemi akoma natë tekë. Të cilat me lena Allahut mënushëm mund të jetë njëra prej tyre prej natës natë Kadrit dhe ne gjithë e dimë me javlirën e madhe të natës së Kadrit në fund të këtij muaji jepet sadakaja e fitrit. Fatikisht koha e sadakas fitrit ka hyrë me fjalë si thon shumë dietar që në 10 ditën e fundit të Ramazanit madje ka shumë prej tyre të cilët thonë me fjalë se sadakaja e fitrit jepet që me fillimin e gjysmës së dytë të Ramazanit. Sadaka e fitrit për këtë vit është vendosur që të jetë 200 lekë të reja për çdo person, për sa i përket kategorive që u jepet dhe u shpërndahet kjo sadaka. Kjo sadaka u jepet aty në personave të cilët janë nevojtar dhe të cilët me vështirësi e sigurojnë ushqimin e ditës për veten e tyre dhe për familjet e tyre. Sa ka si më thanë përgjithësi, kjo sadaka është lënë në vullnetin e çdo njëri për ta shpërndar, por shoqëri Zotit si më thanë sot ka organizma të ndryshëm të cilët e kanë lehtësu këtë çështje, sa kaq si më thani lutëm Allahut mënushëm ta pranoj. Ky muaj gjithashtu mbyllet edhe me festën e begat të Bajramit. Një festë e cila në vetvete konsiderohet nga simbolet e muslimanëve, e cila në vetvete ka etikat e saj, e cila në vetvete ka edukatat e saj, edhe për këtë event le të përgatitemi ne si musliman, që t'i paraqitemi Allahut mënushëm në formë më të mirë, me gatishmërinë e duhur që ta përthithim dhe ta përfitojmë kënaqësinë e Allahut mënushëm. Pejgamberi jon Muhammed alayhi salatu wasalam në sheshin e faljes
insistote që dalin të gjithë muslimanët, burra e gratë, të mdhej dhe dvegjel, madje dhe gratë me fjatë të cilat nuk falen në këto ditë, madje edhe njerëzit të cilat nuk janë gjendje fizikisht, si me thanë janë me probleme fizike, madje edhe njerëzit që janë me probleme mendore. Pse? Sepse begatia dhe rahmeti dhe mëshira Allahut manushëm në këto ditë është zakonisht e madhe, sa kaq me fjatë gjithë muslimanët duhet që të përfitojnë për rahmetin dhe mëshirën e Zotit në këto evente dhe në këtë ngjarje. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin fil awwalin, Allahumma salli 'ala Muhammadin fil akhirin, Allahumma salli 'ala Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma izz al-islam wa ansur al-muslimin wa ansur 'ibadaka al-mustada'fin fi kulli makan ya rabbal alamin. Allahumma ishfi mardana wa mardal muslimin warham mawtana wa mawt al-muslimin. اللهم انصر الاسلام وعز المسلمين في كل بقاع الارض يا ذا الجلال والاكرام ويا حي يا قيوم اللهم احفظ المسلمين وبلاد المسلمين من شر الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم اجعل بيننا وبين الفتن واجعل بين المسلمين وبين الفتن ما جعلت بين المشرق والمغرب يا ذا الجلال والاكرام ويا حي يا قيوم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات اللهم بلغنا ليله القدر اللهم بلغنا ليله القدر اللهم بلغنا ليله القدر ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واقم الصلاه